Jeni me Ditari në orës 13 dhe pas pak do të ndiqni. Gjykata pranon kërkesën për gjykim të shkurtuar për Arbër Çekajn, Armando Pezakun dhe Donaldo Lushajn, të akuzuar për trafikimin e 613 kg kokain nga Kolumbia në Shqipëri. Çekaj garantoi transportin e kokainës, akuzon prokuroria. Bloomberg thot se Këshilli i Ministrave të BE-s me shumë gjaz do të vendosë për hapjen e negociatave për antarësim të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në 18 tetor. Media amerikane citon një draft deklaratë të vendeve anëtare. Viktima e të plagosur në kampin e të mbushur të Morias në ishullin e Lesbosit, një zjarr shpërtheu gjatë përleshjeve të policisë me emigrantët që refuzonin të largoheshin. Autoritetet flasin për një grua të vdekur, por sipas mediave lokale, viktimat janë 3. Zonja dhe zotri ju përshëndes, por i takohemi në këtë transmetim të drejt për drejt me Ditari në orës 13. Hapësira në vijim ju rezervon të tjera informacione shtesë të cilat vijnë nga politika dhe aktualiteti në vend dhe jo vetëm. Princi Saudit i Kurorës, Muhamed bin Salman, paralajmëron për rritje të paimagjinueshme të çmimeve të naftës nëse bota nuk vepron për të ndalur Iranin. Ai pranon përgjegjësitë për vrasjen e gazetarit Xhemal Khashoggi, por mohon ta ketë urdhëruar personalisht. Përplasje mes tifozëve të Tiranës dhe Partizanit në nisje të ndeshjes që përfundoi 2-1 për të kuqt. Policia arrestoi një person ndërsa nisi procedimin penal për 9 të tjerë. Me të rejat nga aktualiteti e nisim këtë hapësirë informative të orës 13. Gjykata për krime të rënda çeli shqyrtimin gjyqësor për Arbër Çekajn, Armando Pezakun dhe Donaldo Lushajn, të akuzuar për trafikimin e 613 kg kokain nga Kolumbia në Shqipëri. Në seancën e sotme, Çekaj u paraqit për herë të parë para gjykatës pasi u ekstradua nga Gjermania. Në kërkesën për gjykim, prokurori tha se Çekaj kishte rolin e garantuesit të transportit të kokainës, ndërsa 2 të bashkëpandeurit e tjerë ishin të besuar të tij dhe kishin si rol të rrheqjen e saj nga porti i Durrësit. Gjykata për krime të rënda pranoi kërkesën për gjykim të shkurtuar nga Arbër Çekaj dhe 2 të bashkëpandeurit e tjerë. Seanca e radhës, ku pritet të dëgjohen konkluzionet përfundimtare të prokurorisë, do të zhvillohet në datë 15 tetor. Draft opinioni i Komisionit të Venecias tashmë do të marrë dhe vullën zyrtare pas shurtimet në seancën plenare në 11 tetor. Presidenti i Republikës, Ilir Meta, do të jetë i pranishëm atje, sikundër do të marrin pjesë dhe kreu i grupit parlamentar socialist Tauland Balla dhe kreu i Komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit Ulsi Manja. Socialistët e kanë parë tashmë konkluzionet në draftin që u mbërriti palëve në Tiranë në favor të nismës së tyre për shkarkimin e kreut të shtetit, ndërsa presidenti thotë se ka pasur 0 shkelje të kushtetutës në veprimet e tij. Në draft thuhet se presidenti ka tejkaluar kompetencat kushtetuese pasi mungon baza ligjore që i jep atij të drejtë të anulojë dekretin, por nga ana tjetër nuk këshillohet shkarkimi i presidentit për të ruajtur ndarjen e pushteteve. Opozita nuk ka qenë aktive në artikulimet mbi këtë raport, duke pritur versionin zyrtar të Venecias, por ekspertët vërehet në bojkot se ka ardhur si vullnet i forcave politike dhe jo si pengim nga shteti për të marrë pjesë në zgjedhje. Alban Zeneli, nënkryetari i Komisionit Hetimor dhe përfaqësuesi i opozitës, deklaroi se komisionit i duhet më shumë afat, sikundër është të cënuar integritetin e tij nga deklaratat politike. Fundi i hetimeve do të jetë një rezultat me 2 raporte, tha sot Zeneli në A2 CNN. Shoh që ka një lloj paragjykimi që mund të ketë një raport komisioni. Unë besoj që nuk mund të ketë një raport. Mund të ketë 2 raporte Komisioni Hetimor. Majoranca mund të ketë vetin, besoj. Që na mbetet të shohim në raportet finale, sepse ky është një draft paraprak. Unë thash besoj, jo, për ne. Komisioni ka të drejtë të dalë në përfundime me 2 raporte, raportin e shumicës dhe raportin e pakicës. Të hartojë më shumë se një raport. Patjetër, edhe në këtë rast unë besoj, me qenë se shumë gjëra kanë shkuar ashtu si nuk duhet, unë besoj që komisioni do dalë me 2 raporte hetimore.
Ndërsa kuvendi mblidhet sot në një seancë të posaçme për problemet e qytetarëve. Një seancë e tillë do të zhvillohet një herë në muaj, ndërsa socialistët u mblodhën për të diskutuar mëngjesin e sotëm mbi agjendën parlamentare. Ditën e djeshme, kreu i Partisë Demokratike Basha thirrën në një takim anëtarët e kryesisë dhe ish grupin parlamentar të Selis Blu. Basha deklaroi se jemi në fazën finale të zgjidhjes së krizës dhe për këtë partia duhet të përgatitet për zgjedhje. Për rreth 2 orë, kryetari i Partisë Demokratike mblodhi kryesin dhe ish grupin parlamentar të PD-s. Kriza politike ka qenë kryefjalë e këtij takimi, ku Basha është shprehur se zgjidhja e krizës është në fazën finale të saj. Raporti OSBE Odirit dhe rezoluta e Bundestagut përbëjnë skanimin e situatës së shprehur Basha. Sipas tij, zgjidhja e krizës mbetet imperativ dhe objektiv kryesor i PD-s. Zgjidhja vjen vetëm duke u drejtuar sovranit me zgjedhje të lira e të ndershme, ka nënvizuar kryetari i Demokratëve. Basha ka bërë të qartë në takim se nuk ka tërheqje nga aksioni opozitar, por nga ana tjetër ka kërkuar që të gjitha strukturat e partisë të përgatiten për zgjedhje. Krahas aksionit opozitar dhe qytetar do të vazhdojmë me përfundimin e programit dhe alternativës tonë, mësohet të këtë thënë kryedemokrati. PD duhet të përgatitet për zgjedhjet e parakohshme parlamentare dhe vendore në një ditë, ka porositur Basha. Në këtë kontekst, e gjithë partia duhet të zbresë në terren dhe të rivendos kontaktet me qytetarët në funksion të zgjedhjeve të ardhshme. Si pjesë e zgjidhjes së krizës, ka deklaruar Basha në takimin me kryesin dhe ish grupin parlamentar të PD-s. Në takimin e Këshillit të Ministrave në mes të tetorit, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut me shumë gjaz do të marrin dritë njëshile për hapjen e negociatave. Bloomberg citon një draft deklaratë të vendeve anëtare e cila po qarkullon që prej ditës së premte. Bashkimi Evropian me shumë gjaz do të autorizojë çeljen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në 15 tetor, me shpresën se perspektiva do të ndihmojë për ankorimin e kontinentit ballkanik në perëndim. Bloomberg mbështetet për këtë konstatim tek një draft deklarate e cila qarkullon prej së premtes e që ka rënë në dorë të medias. Sipas Bloomberg, në komunikat thuhet: Në vazhdim e progresit të shënuar sa i përket reformave, Këshilli i Ministrave të BE-s vendos në 15 tetor hapjen e negociatave të antarësimit me qeverinë e Tiranës dhe Shkupit. Por ndërsa teksti mund të ndryshojë, shton Bloomberg, një draft deklarate më hershme e parë gjithashtu nga media nuk e përfshinte rekomandimin për çeljen e bisedimeve. Bloomberg kujton se kundërshtitë e Francës, Holandës, Gjermanisë dhe Danimarkës bën që dy vendet të mos e merrnin dritën jeshile në qershor. Edhe pse negociatat zgjasin për disa vite, e madje edhe dekada, si në rastin e Turqisë, nisja e procesit do të ishte një fitore për qeverinë e Maqedonisë së Veriut, vijon mëtej media amerikane. Me nënkryetarin e Partisë Demokratike, zotin Edmond Spaho, jemi rikthyer në studion e Ditarit. Mirë se vini. Faleminderit. Zoti Spaho, me mbledhje ka qenë mbushur fundjava për Partinë Demokratike, me natyrisht edhe me antarët, por edhe me ish grupin parlamentar të Selis Blu. Ajo që doli si një moto nga mbledhjet ishte zgjidhja janë zgjedhjet. Për kur e mendon Partia Demokratike dhe ka hyrë tashmë në fazën parapërgatitore me sa duket nga deklaratat? Pari lejoni të them që gjatë kësaj periudhe janë bërë publike 2 dokumenta shumë të rëndësishëm, sikurse ishte raporti përfundimtar i OSBE Odirit, fillim të muajit shtator, dhe para disa ditësh edhe dokumenti i miratuar nga Bundestagu për hapjen e negociatave të Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Në të dy këto dokumenta pranohet qartazi, bëhet analiza e gjendjes në Shqipëri dhe pranohet qartazi që ndodhemi në një krizë të thellë, në radhë parë krizë me karakter politik, por e shoqëruar kjo edhe me kriza në fushat tjera të jetës ekonomike, shoqërore, institucionale, kushtetuese. Dhe në të dy dokumentat, spaku indirekt në raportin e OSBE Odirit, pasi nuk është detyra e tyre, por direkt në dokumentin e Bundestagut, theksohet që është domosdoshmëri urgjente kapërcimi i krizës me mjete politike. Por kapërcimin e saj e vetmja rrugë janë zgjedhjet e lira të ndershme, zgjedhjet e parakohshme. Në këto kushte, opozita ka filluar përgatitjet që kur të mund të përcaktohet një datë
e spektrit politik për zhvillimin e tyre, mund të jemi të gatshëm për të hyrë me të gjithë kapacitetet tona. Pra tashmë opozita po përgatitet mendon dhe reflekton për mundësinë e një date të re. Nuk ka rrugë tjetër për të kapërcyer krizën politike përveç se zgjedhjeve të lira e të ndershme. Për këtë ne kemi paraqitur propozimet tona edhe në formën e deklarimeve publike, por edhe në një dokument të shkruar në tryezën që u zhvillua për reformën zgjedhore. Zoti Spau, të mbetemi për pak sekonda tek tryeza organizuar nga OSB me ndërmjetësimin e tyre dhe që ju pranuat të shkoni të paktën në nivel teknik për të përfaqësuar dhe patët disa propozime. Është interpretuar si një sinjal, është lexuar si i tillë. Në fakt, a ka pasur presion nga Bashkimi Evropian, OSB, zoti Palmer, Bundestagu Gjerman që Partia Demokratike të fillojë të ingranohet gradualisht dhe ndoshta kësisoj të ulet në tryezën e negociatave? Nuk bëhet fjalë për presion. Të gjithë miqtë ndërkombëtar bëjnë përpjekje për të gjetur një zgjidhje për krizën në cilën ndodhet vendi prej shumë muajsh. Madje mund t'ju them që në muajin qershor pati ofertë nga parlamentarët gjerman nga Bundestagu për të ulur palët në bisedime, në dialog dhe për të gjetur një zgjidhje për 30 qershorin. Në fakt ishte Edi Rama që refuzoi të negociat e përjedhoi gjërat shkuan ashtu sikurse ju tashmë. Përjedhojnë kemi një tjetër imponim që vjen nga Bundestagu Gjerman që në një farë mënyrë e detyron edhe opozitën jashtë parlamentare të mbajë disa përgjegjësi. Majoranca duhet kuptoj dhe të pranoj që vendi është në krizë të thellë dhe vetmja rrugë për ta kapërcyer atë është të ulet me opozitën dhe të gjejë modalitetet të cilat do të na çojnë në zgjedhje të lira e të ndershme. Pa zgjedhje të parakoshme, të cilat janë të garantuara, ne kemi propozuar nga një qeveri tranzitore, pa Edi Ramën, në mënyrë që të plotësohen këto kushte dhe më pas të zhvillohen zgjedhjet. Këto janë kushte paraprake që vazhdoni të qëndroni, zoti Spau? Ka përcet. Asnjë kusht nuk ka ndryshuar, për shkak se përvoja e viteve të shkuar, madje edhe zgjedhjeve, ashtu quajtura zgjedhje, votimeve të 30 qershorit, tregoi që qeveria e Edi Ramës nuk do dhe nuk realizon dot zgjedhje të lira e të ndershme. Përjedhoi nuk ka asnjë arsye përse opozita duhet të ndryshojë pozicionin e saj, mosbesueshmërinë e plot që ne kemi ndaj qeverisë Edi Ramës dhe ndaj atij vet për të organizuar zgjedhje të lira të ndershme. Megjithatë, tashmë zëshëm po i bëni thirrje majorancës të reflektojë dhe të ketë ose të gjejë modalitete dhe kanale për të ulur me ju në tryezë. Cilat do të ishin mënyrat, qasjet për të përafruar me ta? Keni dy kushte të cilat mbeten të palëvizshme, po përveç atyre. Po, ne kemi dhënë shenjën e vullnetit mirë që të përfundojmë reformën zgjedhore, kodin zgjedhor, dhe më pas mbi këtë bazë me një qeveri tranzitore të mund shkohet në zgjedhje të lira e të ndershme. Dëshiroj të them që pavarësisht se reforma zgjedhore është e rëndësishme dhe do të mund të adresojë nga pikpamja juridike çështjet cilët kanë të bëjnë me shqiptërjen e votës, me ndërhyrjen e policisë, përdorimin e administratës publike apo financimin e partive politike, ajo vetë në tërësinë e saj është e pamjaftueshme për të garantuar zgjedhje të lira të ndershme. Është i domosdoshëm vullneti politik. Madje duhet kujtoj që në raportin e fundit ose ODIHR-it theksohet që baza e sotme legjislative e Shqipërisë është e mjaftueshme për zhvilluar zgjedhje të lira të ndershme nëse ka vullnet politik. Kështu që jeni edhe ju me idenë që sistemi mund të jetë i shëndetshëm nëse aplikohet mirë në praktikë. Duhet vullnet politik për ta zbatuar, për të mos prekur zgjedhjet, për t'i lënë qytetarët të votojnë ashtu si ata duan dhe të qeverisë ajo forcë e cila është në gjendje të bindi shumicën e qytetarëve. Megjithatë, meqense dole tek reforma zgjedhore dhe kushtet që ju keni, kur keni dhënë propozimet tuaja për reformën zgjedhore në tryezën e organizuar së fundmi, keni pasur disa kushte shtesë ose le t'i quajmë disa kushte të mbivendosura që me sa duket majoranca është treguar indiferente dhe kësaj radhe madje edhe OSB nuk pati një koment mbi to. Kërkonit një strukturë të re, nuk njihnit komisionin. Edhe këto janë para kushte për të ulur sërish në tryezë. Dëshira apo propozimi ynë është i tillë që në rrethanat aktuale të kemi një trup
e cilat mund të mbikëqyrë procesin e përgatitjes së reformës zgjedhore dhe të mund t'japi garancit për zbatimin e saj. Por të mos kemi dyshim, do t'jenë dy forcat kryesore, majoranca dhe opozita, ato të cilat do të kryejnë reformën zgjedhore. Në asnjë rast ne nuk kemi propozuar dhe kemi kërkuar që reformën zgjedhore ta përgatisin tuajt, pasi nuk do të kishte sens dhe logjik një propozim i tillë. Jo, megjithatë keni kërkuar prezencën ndërkombëtare. Involvimi i të huajve bëhet për efekt të mbikëqyrjes, në mënyrë që reforma të miratohet ashtu sikurse do të bie dakord dhe njëkohësisht të jepen garanci që ajo do të zbatohet. Sikurse thash më sipër, ne kemi ligje jo të këqija, ligje të mira, por mungon vullneti politik për t'i zbatuar. Madje edhe për dënuar ata të cilët prekin zgjedhjet, edhe në kodin penal kemi përcaktime relativisht ashpra. Por çfarë ngjet? Asnjëri deri më sot nuk është dënuar. Po ju kujtoj që dosja e Dibrës ndendi 3 vite në prokurorinë e krimeve të rënda dhe tashmë është përcjell në prokurorinë e Dibrës për ta mbyllur, për ta varrosur një herë mirë. Reforma ka marrë vëmendjen e këtyre ditëve, megjithatë ju keni shpalosur idetë tuaj, jo i vetëm ju edhe të tjerë antar të Aleancës së Partive të Bashkuara Opozitare, megjithatë a keni pasur komunikime të drejtë për drejta në ndërkohë me palën tjetër, ndoshta për diskutuar pikërisht për këto kushte që nuk ka pasur komunikime të drejtë për drejta, ne propozimet tona i kemi bërë publike, për fat keq reagimi i majorancës ka qenë negativ, ju e dëgjuat prononcimin, e ndoqët prononcimin e kryeministrit nga New Yorku. Prandaj u pyeta se ne kemi para në publike të deklaratës. Gjithçka e hodhi poshtë dhe fliste si Shqipëria të jetë në kushtet e një normaliteti europian. Gjë që nuk është e vërtetë, unë nuk e di ku jeton kryeministri, ai lexon ato të cilat përcillen nga komuniteti ndërkombëtar, spaku kushtet që i ka vënë Bundestagu gjerman dhe analizat që i ka bërë gjendjes së Shqipërisë. Nëse po, do të kuptonte që është e nevojshme një dozë realizmi dhe masa të cilat të mund të arrijë gjë mirëkuptimin me opozitën për të përfunduar reformën zgjedhore dhe për të kaluar në zgjedhje të lira, parakoshme, të lira dhe të ndershme. Por me sa duket kryeministri jeton në botën e tij të mbyllur dhe nuk arrin të kuptojë vështirësitë në të cilët ka hyrë vendi dhe mesazhet që i vijnë nga të gjitha anët përfshirë faktorin ndërkombëtar. Megjithatë, si kryeministri ashtu dhe juve keni pasur mundësi dhe keni qenë të detyruar të lexoni kushtet të cilat vijnë të adresuara nga Bundestagu gjerman, ku ndër të tjera në një mënyrë duket se legjitimohet kauza e opozitës, legitimiteti 30 qershorit dhe dënimi personave që mund të akuzohen për shitblerje votash. Eksaktësisht, dokumenti i Bundestagut gjerman elaboron gjithçka ka ngritur opozita gjatë këtyre muajve. Çështjet që kanë bëjnë me funksionimin e shtetit ligjor, çështjet që kanë të bëjnë me korrupsionin, çështjet që kanë të bëjnë me mungesën e zgjedhjeve të lira e të ndershme, çështjet e projekteve partneritetit publik-privat, të funksionimit të sistemit drejtësisë, të ngritjes gjykatës kushtetuese, ngritjes gjykatës lartë dhe të gjitha këto janë materializuar. Prandaj u thash, një lloj legjitimimi i kauzave të cilat keni pasur ndër javë në protesta. Cilat qeveria duhet t'i plotësojë. Por atë pjesë që i takon opozitës, ne e kemi dhënë mirë kuptimin ton që të marrim pjesë në hartimin e reformës zgjedhore, me supozimin që reforma zgjedhore do të ndërçojë në zgjedhjet parakoshme të lira e të ndershme. Dhe përjedhoj të këtyre dy elementeve, të cilët përmendën edhe nga Bundestagu, duke se tashmë keni filluar të artikuloni para përgatitjet për zgjedhjet e parakoshme. A do të ketë kushtozime të tjera, sepse më thatë që kushtet fillestare mbeten po ato, largimi i Edi Ramës si kryeministër dhe qeveria tranzitore? Ne kemi një objektiv, që vendi të jepen, të plotësohen kushtet dhe të mund zhvillojë zgjedhje të tjera e të ndershme. Dhe për këto i kemi përcaktuar. Objektivi, a mund bëni kompromise, zoti Spau? Përse bëhet fjalë? Kompromis që të shkelën kushtet. Kompromise me konditet tuaja. Konditet me cilat e keni nisur kauzën, keni djegur mandatet dhe keni dalë në rrugë. Ne kemi qenë të qartë, qeveri tranzitore, pa Edi Ramën dhe zgjedhje të lira e të ndershme. Qeveri me Edi Ramën, ne nuk pranojmë, pasi në të shkuarën, ja kemi dhënë këtë mundësi në 2017, megjithëse kishim kusht që të mos hynim zgjedhje me Edi Ramën, pranuam për hir të krijimit të një mirë kuptimi dhe një situate e cila të ndihmonte në zhvillimin
sa më normal zgjedhjet 2017-s, po ju e dini historinë se si përfunduan zgjedhjet 2017-s, si u manipuluan, dosja 339 e fakton mjaft mirë dhe me materiale jo të përgatitura nga opozita, po nga shërbimet e huaja, përjedhoi të besosh edhe një herë Edi Ramën dhe t'i japësh atij mundësinë të kryesojë një qeveri e cila do të zhvillojë zgjedhjet e parakohshme, është aventurë për opozitën. Megjithatë, Komisioni i Venecias në opinionin e dhënë duket se nuk e ka legjitimuar ose nuk ka dhënë dritë njëshile në opinionin e ekspertëve të saj për bojkotin e opozitës, sepse e quante një levë të mundshme e cila mund të përdorej. Komisioni i Venecias është marrë ngushtësisht me një çështje. Unë nuk mund të komentoj për verdiktin që do t'jap, pasi ende nuk ka dalë raporti. Është raporti paraprak i cili është publikuar në media. Ai ka dalë në rrugë jo transparente, jo të rregullta. Në datën 11 tetor kemi raportin tetor do të kemi publikimin e verdiktit Komisionit të Venecias. Mendimi ynë është që Presidenti i Republikës, bazuar në Kushtetutën, e cila e sheh atë si njeriu që përfaqëson unitetin e qytetarëve shqiptar, të popullit shqiptar, në kushtet kur ekzistonte mundësia një përplasje civile, shtyu zgjedhjet vendore të 30 qershorit në një datë të mëvonshme. Dhe mendojmë që veproi drejt. Për sa i takon interpretimeve tjera që raporti i Komisionit të Venecias nuk ligjësoi këtë apo atë veprim të opozitës, më duket se këto janë interpretime dashakeqe subjektive. Nuk janë konkluzionet të cilat kanë qarkulluar këto ditë në media dhe vijnë pikërisht nga ekspertët e Venecias. Raporti OSBE Odirit është dokumenti i cili përcakton qëndrimin e komunitetit ndërkombëtar në lidhje me zgjedhjet e 30 qershorit. Nuk ka asnjë dokument tjetër i cili të mund të merret me zgjedhjet apo votimet e 30 qershorit. Dhe raporti OSBE Odirit ka përcaktuar që zgjedhjet nuk ishin në interesin e qytetarëve, ishin moniste, pasi nuk morën pjesë përfaqësuesit e opozitës, me gjitha reperkursionet dhe gjetjet e tjera cilët kanë të bëjnë me ndërhyrjen e Edi Ramës në KQZ, në kolegjin zgjedhor, në gjatë ditës votimeve, më pas në numërimin dhe nxjerrjen e rezultatit dhe futjen duart në kutitë e votimit, rezultatit cilave i votimeve nuk doli as 3 javë pas përfundimit të zgjedhjeve. Pra nga kjo pikpamje, trupa ndërkombëtare autorizuar për të dhënë verdiktin e zgjedhjeve apo votimeve të 30 qershorit, i ka klasifikuar ato si të parregullta. Po e referoni OSBE-s. Sigurisht, sepse ajo është trupa e cila certifikon zgjedhjet në gjitha vendet cilat janë antarë të organizatës. Komisioni i Venecias është për çështje të veçanta juridike, sikurse kishte të bënte me kompetencën apo jo të Presidentit Republikës për të shtyr ose jo datën e zgjedhjeve. Edhe për këtë duhet presim kur të bëhet publik varianti përfundimtar. Për gjitha çështjet e tjera në lidhje me zgjedhjet, Komisioni i Venecias nuk ka atributet. Nuk ka autoritet, po thoni ju. Ndërkohë që artikuloheni për zgjedhjet e parakohshme dhe për përgatitjet rreth tyre, duket se nga mbledhja e kësaj fundjavë keni folur edhe për rinisjen e aksionit opozitar. A keni një mënyrë organizimi në shtabet tuaja, mënyra se si do të riktheheni në rrugë sërish protesta? Ne thamë që kriza politike zgjidhet vetëm me zgjedhjet parakohshme. Përjedhoi kemi filluar procesin e përgatitjes për të hyrë në këto zgjedhje, që ka të bëjë që me ngritjen e shtabeve politike, me mobilizimin e antarësisë Partisë Demokratike, kontaktimin e zgjedhësve, identifikimin e tyre dhe punën e vazhdueshme për të tërhequr sa më shumë vota. Paralelisht po punojmë me programin e Partisë Demokratike, që do të paraqitet tek zgjedhësit. Kemi përfunduar 2 komponente të cilët kanë të bëjnë me biznesin e vogël dhe me fermerët. Do të vazhdojmë të mbyllim komponentet e tjera dhe t'ja bëjmë të ditur edhe opinionit publik. Zoti Spahu, ju falenderoj që ishte sot këtu. Faleminderit juve.
Ne rikthehemi me të tjera zhvillime nga aktualiteti. Prokuroria e Tiranës thirri për të dëshmuar nën kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Arbian Mazniku, dhe ish-ministrin e Bujqësisë, Niko Peleshi, të akuzuar për shpërdorim detyre. Pasi doli nga dera organit të akuzës, Mazniku tha se vetëm e vërteta mund zhurmën dhe baltën. Ndjeki Maznikun dhe lidhemi më pas drejt për drejt me Anduin Allabanin për mësuar më shumë edhe për çështjen e Niko Peleshit sot. Pata mundësin që të jap informacionin e dur Bashkisë Tiranës lidhje me çështje që është debatuar në media kohët e fundit. Besoj se mënyra më e mirë dhe gjëja më e mirë për të bërë për gjithë balhetësit, gjithë gjobvënësit edhe gjithë ata që merren me fake news është që të japim drejtësisë informacionin sipas anës dokumentare dhe më drejtë, më pas të japim mundësi drejtësisë që shpreh sepse vetëm e vërteta është ajo që e mund lajmet fake, baltën, zhurmën edhe gjithë gjërat e tjera. Kështu që shumë faleminderit. Nën kryetari i Bashkisë së Tiranës, Arbian Mazniku, në ambientet e prokurorisë sot, por edhe ish-ministri Niko Peleshi do t'jetë reporteri a 2 CNN Anduin Allabani, e cila në një komunikim të drejt për drejt na jep pak më shumë detaje për 2 zyrtarët të cilët sot dëshmuan para drejtësisë. Po Anduina. Alba, në fakt, Niko Peleshi, ish-ministri i Bujqësisë, si vën akuzë apo në dyshime për një akuzë të shpërdorimit të detyrës, nuk ka preferuar të flasë asgjë në lidhje me atë çka dëshmoi për rreth më shumë se një orë në zyrën e një prej prokurorëve në Prokurorinë e Tiranës në lidhje me të gjitha dyshimet. Por tashmë mund të themi që zyrtarisht, Prokuroria e Tiranës ka në dorë të gjithë dëshminë dhe pretendimet e 2 zyrtarëve të vënë në të njëjtën akuzë atë të shpërdorimit të detyrës. Cilësimi i akuzës si persona apo marrja në pyetje si persona që kanë ndjenjë mbi çështjen i detyron të 2 zyrtarët e lartë që mos paraqiten apo mos kenë një avokatës mbrojtës gjatë marrjes në pyetje. Kështu që ata kanë dëshmuar për disa orë në prokurori, kanë dhënë deklarimet e tyre, dëshmitë e tyre duke pranuar kështu që të jenë në dispozicion të hetimit dhe për t'i hapur rrugë çdo dyshimi dhe çdo pyetje të vënë në dyshim nga prokuroria e akuzës. Në fakt për Peleshin ka qenë prokuroria e përgjithshme ajo që ka kërkuar në datën 4 shtator hetime të mëtejshme në lidhje me dyshimet që janë ngritur për futje në treg të 4600 litrave pesticid të quajtur silikon mix, për të cilën prokuroria thotë se do të hetojë edhe në fushat të tjera. Do të merren sigurisht nga të gjitha fushat për të pyetur në lidhje nëse kemi të bëjmë me një pesticid të rrezikshëm për shëndetjen e konsumatorit apo jo. Ndërkohë që dëshmitë e 2 zyrtarëve, qoftë për Niko Peleshin edhe qoftë për Maznikun, janë në dosje dhe do të pritet nëse prokuroria do t'i vlerësojë ato si akuza të rënda penale duke ndryshuar kështu edhe statusin nga dëshmitar apo nga persona që kanë ndjenjë mbi çështjen në persona të pandehur. Është një deri diku do të themi që prokuroria është vënë në lëvizje për të çuar deri në fund dyshimet e hedhura qoftë nga një selia e Partisë Demokratike apo në media në lidhje me dyshimet dhe abuzimet me detyrën të 2 funksionarëve të lartë shtetëror. Anduin Allabani, unë të falenderoj për këtë përmbledhje informative që solle sot. Drejtues të bazës ushtarake të Pashalimanit në Vlorë ka nisur të zbatojnë orare kufizimi për të lejuar kalimin e personave që janë të punësuar në këto biznese në zonën e Karaburunit. Ky vendim ka nxitur një protestë jo vetëm të biznesmenëve, por edhe të 10 banorëve të Orikumit. Sipërmarrës dhe punonjës të bizneseve që operojnë në zonën e Karaburunit dhe banor të Orikumit kanë zhvilluar një protestë para bazës ushtarake detare të Pashalimanit. Protestuesit janë kundër vendimit për vendosjen e një orari të përcaktuar tashmë nga ora 8 e mëngjesit deri në 17 pasdite për të shkuar në bizneset e tyre. Ato kërkojnë orare të pakufizuar ashtu sikurse është vepruar deri më tani. Protestuesit kanë kërkuar takime edhe me drejtues të bazës dhe të Ministrisë së Mbrojtjes. Këtu ka biznese që kanë bletari, kanë bagti, kanë lokale që shumë bukur i kanë shërbyer turizmit disa muaj, edhe tani në mes të ditës bllokojnë dhe nuk e kuptoj çfarë po ndodh. Nuk ka orar për të kaluar në orën 8 deri në orën 5. Biznesi peshkur do të jesh në marrëdhënie 24 orë non stop, sepse ka problematika, ka vjedhje, ka abuzime, ka të gjitha. Dhe baza e Pashalimanit kemi bërë kontakte, na kanë premtuar që biznesi i peshkut do ketë përjashtime për orarin. Këta vazhdojnë në të tillë gjë. Pronarët e bizneseve kanë deklaruar se nëse pengimi do të vijojë, atëherë protesta e tyre do të përshkallëzohet më tej. Bizneset i kemi ndërtuar me gjakun ton, me djersën ton, me lekët tona.
dhe do t'i mbrojmë. Protesta do vazhdoj dhe do përshkallëzohet. Do thrasim në ndihmë dhe komunitetin, do thrasim në ndihmë dhe familjarët e këtyre njerëzve që punojnë të ne, dhe në qoftë se sot kemi një protest 1 orë, do të shtojmë 5 orë, 6 orë dhe ditë për ditë. Dhe kjo punë duhet të zgjidhet, se pas u zgjidh, do ta zgjidhim vetë nave. Si zgjidhen në tërë dynjan, në tërë botën. Vetëm protesta. Dhe këtu do qëndrojmë fort. Dhe sot na shikoni kaq pak, por nesër do kemi 300 herë më shumë se sa kaq. Ditën e marrë një përfaqësi e këtyre bizneseve pritet të shkojnë në Ministrinë e Mbrojtjes për një takim në lidhje me problematikën e lindur. Viktima e të plagosur në kampin e të mbushur të Morias në ishullin e Lesbosit. Një zjarr shpërtheu gjatë përleshjeve të policisë me emigrantët që refuzonin të largoheshin. Autoritetet flasin për një grua të vdekur, por sipas mediave lokale, viktimat mund të jenë 3. Shpërtimi një zjarri në një kamp të mbushur në ishullin grek të Lesbosit rezultoi me viktima e të plagosur mes emigrantëve. Por ndërsa autoritetet lokale konfirmojnë vetëm një viktim, duke thënë se kishin gjetur trupin e djegur të një gruaje, raportet të pakonfirmuara që citohen nga mediat greke flasin për 3 të vdekur, ndër të cilët një nën me fëmijë. Sipas mediave greke, zjarri nisi kur emigrantët filluan të përlesheshin me policin, që u kërkoi atyre të largoheshin nga kampi i Morias dhe u vun flakën disa kontenierëve në zonë. Policia hodhi gaz lotësielës brenda kampit, duke e vështirësuar edhe më shumë frymarrjen e refugjatëve, pas tymit të dendur që kishte përfshirë zonën. Ministria e Shëndetësisë njoftoi të hënën se një total prej 17 personash ishin shoqëruar në spital. Shumica e të plagosurve kanë plagë në gjymtyr dhe probleme me frymarrjen, por asnjëri prej tyre nuk është në rrezik për jetën. Përveç të ashtu quajturës zona 4, ku gjenden shtëpit 2 kaçe në kontenier të emigrantëve, flakët përfshin edhe një fush nafte aty pranë, por ato u shuan shumë shpejt. Zjarri në kontenier u përhap me shpejtësi pasi zjarfiksit u detyruan të largoheshin nga vendi, të sulmuar nga qindra refugjat. 12.000 vetë gjenden në kampin e Morias në Lesbos, që ka një kapacitet prej vetëm 3.000 personash. Në vitin 2018, Agjencia OKB-s për refugjatët i kërkoi Greqisë të zhvendoste azil kërkuesit nga Lesbos, pasi mediat ekspozuan kushtet mjeruese atje. Ndërkohë që integrimi është kryefjalë, është Komisioni i Integrimit në Kuvend që vjen me një projekt rezolutë rreth kësaj teme. Do të jetë reporterja dysyenen Marcela Karapanço, e cila na jep të tjera detaje nga kjo projekt rezolutë tashmë e propozuar. Po Marcela. Dysyenen Alba ka mundur të zbardhë për draft rezolutën e cila do të votohet të njëjtë në parlament, që mban firmën e zonjës Rudina Hajdari, kryesuese e Këshillit të Integrimit, dhe zonjës Senida Mesi nga Partia Socialiste. Kjo rezolut në fakt do t'i dërgohet për votim parlamentit dhe sigurisht ka qenë sot edhe në fokus diskutimeve të grupit parlamentar socialist për të dhënë votën pro mundësisë pra për të pasur një kërkesë sa më afër Bashkimit Evropian për një po për Shqipërinë. Janë 10 pika të cilat i përmban kjo rezolut, duke nisur që me pikën e parë ku palët kërkojnë që të ketë një dialog gjithëpërfshirës në interes të integrimit evropian. Sigurisht nga ana tjetër në pikat e renditura dhe në këtë draft rezolut kërkohet që të ketë një ngritje sa më të shpejtë organeve të reja të drejtësisë, si BKH-ja, SPAK-u, që palët të kenë sa më shumë dakordsi politike mes tyre, por nga ana tjetër i bëjnë thirrje dhe institucioneve të tjera për luftë më të ashpër kundër krimit të organizuar dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Projekt rezoluta përmban pika të cilat gjithashtu përveç se kërkojnë ndërmarrjen e reformave, puna kryesore do të fokusohet, thuhet në këtë rezolut, tek reforma në drejtësi, tek reforma zgjedhore dhe sigurisht do të jenë pika të kyçe të cilat do të duhet të marrin votat e parlamentarëve të enjten në seancën e radhës. Sigurisht kjo nuk është e para rezolut që Parlamenti i Shqipërisë bën për sa i përket çështjes së integrimit, për sa kohë ka pasur vendime dhe sytë e shqiptarëve kanë qenë nga Brukseli, duket se politika shqiptare përmes votimit në parlament ka pasur rezoluta të cilat i ka votuar unanimisht. Ndërkohë, Marcela, duket sikur këto kushte tashmë janë një lloj fortifikimi e atyre detyrave të shtëpisë që Shqipëria ka për të integruar.
Po patjetër janë 5 prioritetet kyçe në fakt, të cilat edhe rezoluta inkurajon palët politike për të çuar sa më parë në përmbushje të këtyre prioriteteve dhe jo vetëm kaq, që sigurisht është kërkuar më shumë dialog duke pasur parasysh edhe krizën politike, por duhet thënë që këtë radhë kjo rezolut që vjen për sa i përket integrimit evropian firmoset edhe nga opozita e re, nga opozitarët e rinj në parlament, ndërkohë që Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim janë jashtë parlamentit. Megjithatë, edhe opozita jashtëparlamentare ka deklaruar se do të jap kontributin e saj, edhe zoti Basha ka thënë më herët se ka pasur edhe ai ndikim në pon që Bundestagu gjerman dha për Shqipërinë pavarësisht kushteve të renditura dhe sigurisht vendimi 17-18 tetorit do të jetë decisiv për Shqipërinë dhe të gjithë palët politike në fakt shpresojnë që të ketë një po për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në këto data. Megjithatë, Marcela tashmë është një tjetër kryetemë për ballja e radhës në 11 tetor që do të kenë nën hijen e ekspertëve të Komisionit të Venecias palët politike për çështjen e shkarkimit presidentit, ndërkohë që palët duket se do të përfaqësohen në nivel politik. Duket se presidenca është parapërgatitur që t'i paraprijë 11 tetorit me një raport paraprak të përgatitur që do dëshmonte se presidenti i Republikës, ashtu siç pretendon ai, nuk ka shkelur kushtetutën. Po, Alva, është e vërtet prej datës 27 shtator, kur në fakt është dërguar edhe ftesa në adresë të presidentit Ilir Meta për qenë pjesë edhe tryezës së diskutimit që ku mund të ketë parashtrime, kemi mësuar se presidenca do të ketë parashtrimet e saj post draftit të ndërmjetëm të Venecias. Sigurisht që këto parashtrime mund të jenë shtesa, argumente të tjera, të cilat janë mbledhur përgjatë kohës që misioni fakt mbledhës i Komisionit Venecias ka qenë në Tiranë dhe do të shohim se cilat do të jenë këto parashtrime që në fakt Tedi Blushi, zëdhënësi i presidencës, ka reaguar vetëm pak çaste më parë dhe ka njoftuar se do t'i bëj publike në vijim. Brenda javës, në fakt institucioni i presidentit të Republikës do të bëj publik për opinionin vendas dhe ndërkombëtar raportin për draft opinionin e Venecias, por Blushi thekson se ka 0 shkelje të kushtetutës, ka një mbrojtje të shkëlqyer të saj, mbrojtje të shkëlqyer të Konventës Europiane të drejtave të njerëzit dhe një mbrojtje e shkëlqyer detyrimeve ligjore që ka Shqipëria nga marrëveshja e stabilizim asocimit me Bashkimin Evropian. Duhet thënë se nga ana e socialistëve, të cilët gjithashtu do të paraqiten në Komisionin e Venecias në një nivel politik me zotin Tauland Balla, kreun e grupit parlamentar socialiste që ka qenë firmëtari i parë i një prej 55 firmave që kanë mbështetur shkarkimin e presidentit Ilir Meta për shkelje të rënd të kushtetutës, duket se nuk do të ketë parashtrime, të paktën ata do të shkojnë dhe kanë shprehur dakurtsinë e tyre me draftin paraprak të Komisionit të Venecias duke mos çuar argumente shtesë në Venecia. Marcela, unë të falenderoj për të gjitha informacionet shtesë që solle në këto orë për ne. I rikthehemi zhvillimeve në politikën ndërkombëtare. Presidenti amerikan Donald Trump kërkon të takohet me informatorin sekret të inteligjencës, i cili zbuloi telefonatën e tij me liderin e Ukrainës. Kreu i shtëpisë së bardhë konsideron hetimin e demokratëve për shkarkimin e tij si mashtrimin më të madh të politikës amerikane. Ndjekim raportimin e gazetarit të CNN John Luring. Presidenti Donald Trump dëshiron të takojë informatorin e inteligjencës i cili paraqiti një bisedë perfekte me një lider të huaj, plotësisht në një mënyrë të pasakt dhe mashtruese. Ajo që po ndodh tani është mashtrimi më i madh në historinë e politikës amerikane. Demokratët nuk janë dakord dhe thonë se presidenti përfitoi nga pushteti i tij për të nxitur ndërhyrjen e Ukrainës në zgjedhjet e 2020-s. Këto janë prova serioze të shkeljes së ligjit. Presidenti tradhtoi betimin e tij. Një transkript nga Shtëpia e Bardhë shfaq presidentin Trump, ndërsa i kërkon vazhdimisht homologut Volodymyr Zelensky që të hetojë kandidatin demokrat Joe Biden dhe të birin Hunter. Presidenti nuk bëri diçka gjatë telefonatës së tij që mund ta shkarkojë. Trump mohon të ketë kryer ndonjë shkelje, ndërsa kritikët e hetimit për shkarkim thonë se po përjetojnë të njëjtën situatë, që pasoi hetimin e prokurorit special Robert Mueller për Rusin, por demokratët nuk janë dakord. Pavarësisht asaj që kemi kaluar këto 2 vite, presidenti e kuptoi se është e paligjshme të kërkosh asistencë të huaj për fushatën. Menjëherë pasi Mueller dëshmoi, ai përsëriti veprimet e tij. Nëse veprimet e tij çojnë drejt shkarkimit, kjo do të zbulohet së shpejti.
Shirat e dendur kanë shkaktuar përmbytje vdekje prurse në disa zona të Indis. Autoritetet njoftuan se mbi 100 persona kanë humbur jetën vetëm në provincën e Bihar dhe Uttar Pradesh. Bilanci mund të jetë edhe më tragjik pasi shumë vetë raportohen të zhdukur. Mediat kanë publikuar imazhe dramatike të vërshimeve të ujit në zonat urbane. Trenat, spitalet dhe shkollat kanë ndërprer shërbimet e tyre në provincat e prekura, ndërsa për shkak të nivelit të lartë të ujit është ndërprer dhe energji elektrike. Rrugët janë shndruar në lumenj dhe në to mund të lëvizet vetëm me mjete lundruese. Është hapësira e rezervuar për të rejat nga sporti. Incidentet në derbin Tirana-Partizani bën që 9 persona të procedohen nga policia e kryeqytetit për akte dhune gjatë ndeshjes së futbollit. Sipas forcave të rendit, 1 person është i arrestuar, 6 të tjerë po procedohen në gjendje të lirë dhe 2 persona janë shpallur në kërkim. Në masën e arrestit është 29 vjeçari me inicialet EB, ndaj tifozit të Tiranës, i cili u përfshi në konflikt me mbështetës së Partizanit, rëndojnë akuzat e prishjes së qetësisë publike, plagosje lehtë me dashje dhe largimit të burgosurit nga vendi i qëndrimit. 2 tifozë të tjerë bardhëblu, të cilët janë shpallur në kërkim, dyshohet se natën para ndeshjes kishin hapur 3 gropa, të cilat ishin mbushur me lëndë piroteknike, me mekanizmin për ndesje elektrike të drejtuar nga tribuna ku ndodheshin tifozët e Partizanit. Njoftimi i policisë për personat e shpallur në kërkim pasi mbushën gropa me lëndë piroteknike konfirmoi dhe skenarin e rrezikshëm të përgatitur dhe që mund të shndrohej në një tragjedi. Të parët që akuzuan ishin grupimi organizuar i Partizanit, Ultrasit Guerilsa. Gjesti me fishek zjarre shkon shumë larg deri në rrezikimin fizik të mbi 1500 personave në tribun, mes tyre fëmijë të moshuar e vajza. Për këtë gjest organizatorët do të mbajnë përgjegjësi shumë të madhe, shkruaj në reagimin e tifozëve të kuq. Mbeten dyshimet se lënda piroteknike e fshehur në gropa nga tifozët e Tiranës ishte drejtuar nga tribuna ku qëndronin tifozët e Partizanit. Synimi ishte që nëpërmjet fishek zjarreve të digjej edhe baneri i grupimit rival. Ndërkohë, keqardhje për rezultatin, por jo dhe aq për lojën e Tiranës. Trajneri Ardian Mema beson se skuadra e tij zhvilloi një ndeshje të mirë, pavarësisht se fitoria i dhurua Partizanit. Sa i përket së ardhmes, tekniku bardhëblu shpreh hapur për çdo mundësi, edhe pse zhgënjimi është i qartë në rast shkarkimi. Situata ka ndryshuar tërësisht pas derbit të kryeqytetit, me Tiranën që edhe një herë nuk arrin të thyej tabun me emrin Partizani. Pasojat mund të bien pikërisht mbi stolin e Ardian Memës, i cili është më i rrezikuari në ditët në vijim. Nuk është luetur e njëjta muzikë sepse ekipi ka luetur shumë mirë derisa psoi golin që ishte një falje që i bëm neve Partizanit. Mendoj që ekipi ka luetur mirë edhe ndeshjen e kaluar, pavarësisht se si kanë ndarë rezultatet, sepse kur luan me ekipet e forta episodet e vendosin edhe rezultatin. Por them drejtën, ne kemi falë sot Partizanit fitore. Unë s'kam marrë gjë me tapije, po flas për vete. Megjithatë është diçka që duhet ta aserosh ti me presidentin, jo. Fitoria i ka dhënë ndërkohë siguri Franco Lerdës, që tashmë mund të punojë të paktën përkohësisht i qetë në krye të demave. Vuajtëm në fillimin e ndeshjes presionin e Tiranës. Ata kishin supermaci në 30 minutat e para, por më pas golin na dha qetësi. Kontrolluam mirë lojën dhe në fund sigurisht e patëm të vështirë përballë një skuadre të mirë sikurse është Tirana. Nuk e di nëse kam shpëtuar stolin me këtë fitore. Kërkoja një presidentit, unë nuk mund ta di. Bëra atë që duhet bëja dhe djemt u përgjigjen siç duhet. Derbi është piknisje edhe një herë për të kuqt që kanë moralin e duhur për të patur vazhdimsinë, ndërsa humbja e 2 radhas indikon psikologjikisht tek bardhëblut, që ulen me këmbë në tokë pas 2 përballjeve me rivalët kryesor për titull. Ne shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të kësaj hapësire. Gjykata pranon kërkesën për gjykim të shkurtuar për Arbër Çekajn, Armando Pezakun dhe Donaldo Lushajn të akuzuar për trafikimin e 613 kg kokainë nga Kolumbia në Shqipëri. Çekaj garantoi transportin e kokainës, akuzon prokuroria. Bloomberg thot se Këshilli i Ministrave të BE-s me shumë gjaz do të vendos për hapjen e negociatave për antarësim të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në 15 tetor. Media amerikane citon një draft deklaratë të vendeve anëtare. Viktima e të plagosur në kampin e të mbushur të Morias në ishullin e Lesbosit, një zjarr shpërtheu gjatë përleshjeve të policisë me emigrantët që refuzonin të largoheshin. Autoritetet flasin për një grua të vdekur, por sipas mediave lokale, viktimat janë 3.
Përplasje mes tifozëve të Tiranës dhe Partizanit në nisje të ndeshjes që përfundoi 2-1 për të kusht. Policia arrestoi një person ndërsa nis procedimin penal për 9 të tjerë. Kjo është e gjitha e përgatitur për Ditari në orës 13. Unë ju falenderoj që na ndoqët edhe sot, bashkë ndajemi këtu. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.